Një lajm shumë i keq për shoferët problematik, gati sistemi i ri i siguracioneve. Autoriteti mbikëqyrjes financiare ka për gati tashmë projekt ligjin e ri për sigurimin e detyrueshëm të makinave, i cili parashikon të ndryshojë tërësisht mënyrën e përllogaritjes së çmimit të policave. Përmes futjes së konceptit bonus malus, AMF synon që çdo shofer të paguajë çmimin në bazë të historikut që ai ka me përdorimin e makinës dhe aksidentet. Sipas sistemit të ri, shoferët që bëjnë më pak aksidente paguajnë më pak, ndërsa rritet çmimi për ata që janë shofer problematik në rrugë. Në këtë mënyrë bëhet dhe një shpërndarje me drejtë e riskut për kompanitë. Pritet që me hyrje në fuqi të ligjit të fillojë dhe viti zero për shoferët, historiku i të cilëve do të bëhet deri në momentin kur të aplikohet koncepti i ri.